Mirë jemi rikthyer sërish drejt për së drejti këtu në Report Televizion në Sot Live në Shqipëri, ku përcjellim tek ju gjithçka që ndodh në kohë reale, informacionit më të fundit i transmetojmë në këtë hapësirë informative nëpërmjet raportimit të kolegëve tanë. Pa humbur kohë, ju njohim me zhvillimet më të rëndësishme kur ora shënon 12. Rithemelimi po përsërit skenarin e dhunës në mbledhjen e sotme në konferencën e kryetarëve. Ata kanë tentuar të hyjnë brenda dhe pse të përjashtuar, duke krijuar kaos në korridoret e kuvendit dhe duke bërë që mbledhja të shtyhet për në orën 13. Partia Socialiste përgatit kallëzim penal ndaj deputetit Sali Berisha, i cili në seancën e 30 tetorit ndaj deputetit Bledion Albati, falnim mbështetës i Sali Berishës, i cili në seancën e 30 tetorit goditi me grusht deputetin Vullnet Sina. Kreu i grupit socialist Bledi Çuçi thotë se provohen 4 elemente veprës penale goditje për shkak të detyrës. Qeveria heq pagesën e TVSH-s në import ku blihen kafshë të gjalla nga jashtë. Ky ndryshim është pjesë e paketës fiskale, ndërmerret në kushtet e krizës që ka përfshirë sektorin blektoral pasi numri i krerëve është ulur ndjesh. Vaji i Ulirit që sapo ka nisur të përpunohet në fabrikat e fierit pritet të dalë në treg me 800 lek për kilogram. Fermerët dhe grumbullues thonë se kanë rritur çmimin për shkak se prodhimi është më i dobët se vjet, ndërsa është shtuar dhe kërkesa për eksport. Presidenti i Serbis Aleksandar Vučić shpërndau kuvendin kombëtar me dekret dhe shpalli zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare njëkohësisht dhe ato lokale më 17 dhjetor në Serbi. Ai theksoi se rëndësinë që vendi është të ruaj paqen, stabilitetin dhe të demonstrojë demokracinë. Pas marveshjes mes Egjiptit, Izraelit dhe Hamasit me ndërmjetësimin e Katarit, kalimi Rafah u hap nga Gaza për herë të parë për të lejuar kalimin e tkuajve dhe palestinezve të plagosur drejt Egjiptit. Vetëm sot pritet kalojnë 90 personë. Kapiteni i ekipit të Shënkollit Bledi Zefi përjashtohet për jetë nga futbolli pasi goditi arbitrin e ndeshjes kundër Sopotit Abdurrahman Kadrian. Përveç humbjes 0-3 në tavolinë, Komisioni Disiplinës dënoi Lezhjanin me 200.000 lekë gjobë.